E pavisueshme, jo më shumë se 10 persona ditën e shtunë në plazhin e Riollit të Velipojës, kur normalisht si ditë pushimi dhe mjaft e përshtatshme për plazhe, duhet të ishin me mire pushues. Po ku të shkojnë pushuesit? Riolli, ndër zonat më të bukura të brigjeve të Adriatikut, noton mes plehrave dhe grëmallave. Quditërisht, Bashkia Shkodër e ka deklaruar hapjen e sezonit turistik në datën 19 maj, por në Rioll nuk ka qoftë edhe një masë përgatitore për këtë sezon. Nuk bëhet fjalë as për banjo publike, as për ujësjellës, dhe as për rregullimin e një ure që shkurton lidhjen e pushuesve me plazhin. Njëra nga 10 pushuesit e kësaj të shtunë thotë se çuditet me këtë gjendje. Na vim për çdo vjet se kena dashpia këtu në Velipoj. Edhe plazhi është i mrekullueshëm, por po pasërti është. Gjithsesi, mira që kanë, i vije pasërti më shumë. Vjet kena kanë i këtë kohë, kanë kënë të e pasru, si mjetë ja. As ujas, baja, plike nuk ka. Në është këtu me kalimin e kohës, mund vina dhe mund të bëjë diçka e bukur. Se ka fillu, mund të bëjë diçka e bukur. Na vjetë këtu i në knaqë, me thonë drejten, se bja lokale, është zone, vjetë ka ma një gjallënim shumë bukur. Në Rjoll kishin ardhur edhe një qift nga Gjermania të cilët çuditëshin me këtë situatë pa pastërtie, si dhe me mungesën e pushuesve në këto plazhe, dhe ndërkohë që ne filmojmë këtë grumall në Rjoll të Velipojës me datën 26 maj. Na vjen ndërmend operacioni i prishjes së lokaleve pa leje në këtë plazh me datën 11 dhjetor të vitit e kaluar. Atëherë u theksua se këto lokale shëmbëshin për të sistemuar plazhin e Rjollit për sezonin veror turistik, por në fakt jo vetëm që nuk ka asnjë sistemim, por i ngjanësh kretë tyre. Të krijohet përshtypje se ato lokale u prishën jo për të sistemuar plazhin, por për të abandonuar plazhin e Riollit në gjithë gjatësinë e tij për 4 km. Gjendja e sotme pikërisht këtë tregon.